5, 4, 3, 2, 1. Paso. Përshëndetje të gjithëve miq të Paso. Jemi në valët direkte të Top Albania Radios me emisionin e radhës në këtë të premte. Një ditë e bukur sot, por jemi pa Denis Dyrnjan, por jam bashkë me Lenida Alila, e cila do të më shoqërojë sot në pritje të rikthimit të Denisit, i cili është pak pa qef. Do diskutojmë për çfarë do gjë që do ndodhi në këtë fundjavë sportive, dhe do jetë një fundjavë shumë e bukur, apo jo Lenida, si e shikon ti këtë? Super ndeshje kemi që edhe në Shqipëri, po edhe në Premier League, po ashtu El Clasico ja famshme, si që duket sikur ka rënë shkëlqimi, por gjithsesi besoj se prap ngelet nga ato ndeshjet ikonike që nuk mund të tashmangësh vëmendjen. Sot gjetëm dhe një surprizë të bukur në studio, sepse ju nuk e shikoni, por Lenida shikon që është bërë një ambient i frikshëm me festën Halloweenit. Nuk e di pse është kaq shpejt, por si ti si gjykon apo? Muaj tetor zakonisht si puna e dhjetorit që i futemi në atmosferën e festave të fund vitit, edhe pse janë fund të muajit. Të futemi një javë parë. Pra do jetë një fundjavë shumë e zjarrt në futboll, sidomos me këto eventet e ditës diel, ku do kemi me vërtet ndeshje shumë të rëndësishme në Spanjë, Angli, Itali, kampionati shqiptar i cili do të na dhurojë këtë javë derbin mes Tiranës dhe Partizanit, dhe po shoh një interesim të jashtëzakonshëm për biletat. Ti nuk e di, a ke gjetur bileta apo do shkosh apo jo? Ti tani ta gjej si herën e kaluar. Besoj që do ta gjesh. Për gjithë ata që sa dëgjuan, Lenida javën e kaluar biletën e kombëtares e ka gjetur në tregun e zi me një çmim 4 fish më të shtrenjtë se çmimi real. Po. Për derbi nuk besoj që të shkoj në këto shifra, kështu që mund të jesh e qetë. JPO-t nuk do shkoj deri te atletet, kështu që nuk do të kurrë ditëri, po besoj që vështirë do ta kesh për të gjetur, sepse shoh një interesim të jashtëzakonshëm në radhën e tifozëve për të parë këtë ndeshje. Dihet që skuadra e Tiranës do ketë biletat më të shumta, sepse ajo është organizatorja në këtë event, dhe Partizani do ketë një sasi më të vogël të biletave. Nuk dihet akoma nëse stadiumi do jetë i mbushur plot apo vetëm 30%, siç është rregulli akoma në fuqi, kjo nuk dihet, por do kuptohet më shumë ndoshta ditën e ënë kur të marrim vesh më tepër se sa bileta janë shitur. Gjithsesi, për të kujtuar, derbi do jetë ditën e ënë në orën 8 pa një çerek në darkë. Pra janë futur këto ndeshjet e Monday Soccer. Siç ju ndryshe. Nisim barë javën. Po, do ta nisim, do jetë një javë shumë e rëndësishme. Por në Spanjë do jetë Real Barcelona. Po. Barcelona Real më saktë. Po. Do luhet në Camp Nou, ndeshja e parë klasike e këtij sezoni. Të dyja skuadrat kanë nga një ndeshje më pak në krahasim me ekipet e tjera, por janë vetëm 2 pikë larg njëra tjetrës, dhe kjo pritet ta bëj shumë interesante. Edhe vinte me fitore nga Champions, si kështu që janë pak sa motivuar. Barcelona fitoi me një gol vogël në kundërshtarin e saj, ndërsa me Dinamo Kievit, ndërsa Real Madridit bën një goleadë 0, por që duke marrë parasysh që dikur mburreshim me fitore bindse ndaj Liverpoolit, ndaj Juventusit, Bayernit, na ka ardhur momenti të themi që kemi fituar bindshëm me. Po lexoja një deklaratë një gazetari spanjoll në mesjavë, kur ata shkuan në Donetsk për të luetur ndeshjen e tyre. Edhe e bukura ishte se ai thoshte që këtu Realin e Madridit po e presin si një skuadër normale. Mm-hmm. Sigur nuk i bën përshtypje fare që jemi Reali Madridit, fituesi sa e sa Champions League-ave. Madje tha kur gjithë gazetarët, ne gazetarët që ishim pranishëm, tha, shkuam për të ngrënë një darkë në një restorant, na sollën dhe faturën, tha, ishim mësuar që nuk paguani në asnjë vend, tha, sepse na prisin si mbretëror, na shtronin tapetin e kuq. Kjo do të thotë se mbasike se Ronaldo s'ka ndryshuar diçka. Po edhe në konferencat për shtyp, për shembull, po të shikoje të trajnerit të Shatjar, fliste domethënë sikur realisht po bënte, ishte një derbi në vendin e tij, domethënë, kemi respekt për Realin, njësoj siç flasin zakonisht ekipet e mëdha kur luajnë me një ekip vogël që thonë nuk duhet i nënvlerësojmë, domethënë mungonte vetëm fjala që të mos e nënvlerësojmë Realin. Imagjino se çfarë ka ndodhur me këtë skuadër që nga momenti që ka ikur Ronaldo, se si e perceptojnë bota Realin e Madridit, ka ikur dhe Sergio Ramos, një klub aq i madh, dhe të pritet në këtë mënyrë kaq njerëzore një skuadër galaktike është me të vërtet një gjë për të ngjallur dyshime se çfarë po ndodh në Realin e Madridit. Por gjithsesi, klasika mbetet një ndeshje shumë e rëndësishme. Është një nga ndeshjet më të forta të planetit pa diskutim. Ka dhe një orar të çuditshëm këtë javë, sepse do luhet në orën 4:00 çerek mbasdite ditën e diel, kështu që sapo ke ëngër drekën, edhe frutat, ndoshta edhe jakullore, edhe ke pushuar dhe gati për 4 çerek për të parë ndeshjen e Realit Madridit
dhe Barcelona. Do flasim dhe për këtë ndeshje, për çfarë ka të rejat më të shumta në vigjilje të kësaj përballje. Në Angli gjithashtu do kemi Manchesteri me Liverpoolin, një rivalitet historik, edhe kjo është një ndeshje për të thënë të vërtetën gati si një klasike mes tyre dy ekipeve, aq më tepër që kanë filluar dhe ngacmimet e trajnerëve të dyja krave. Manchesteri vjen nga i fitore me Atalantën 3-2 me këtim rezultati. Por përsëri vendi i trajnerit nuk është shumë është në diskutim, madje po shikoja disa lajme që mund të mendohej emrimi Zidane në vend të supozohet që Ronaldo kishte sugjeruar Zidane si trajner në ardhshëm. Do duke marrë parasysh Varan dhe ai si ka mundësi gjithmonë golin e fitores si Cristiano Ronaldo. Si ka mundësi? E po, njëri ndeshëm e të rëndësishme, kjo bën diferencë, kjo bën më të mirë në botë funksionin. Do flasim edhe për këtë pa diskutim gjatë asaj dite. Kjo ishte vetëm një hyrje e pasos, ne do shkëputemi për pak dhe do rikthehemi përsëri për të filluar me derbin. 4 3 2 1 Paso.